Jam në studio me zonjën Ornela Liperi, është kryeredaktore e revistës vetme ekonomike në Treg Monitor. Mirë se erdhët. Mbrëmje, mirë se u gjeta. Do të flasim faktikisht për një çështje shumë të ndjeshme për konsumatorin shqiptar, që është çështja e Galfit, e kompanisë Galf, por të doja një koment të parë në lidhje me reagimin e sotëm të Bankës së Shqipërisë. Është guvernatori Gensejko, i cili thotë se faktorët kryesor që një monedhe euro këmbet në treg me 127.8 lek, duke thelluar rekordin e rënies së saj në dekadën e fundit. Pra faktorët kryesor lidhen me flukset hyrëse të investimeve dhe mallrave në ekonominë shqiptare. Ndjekim materialin, rikthehemi në studio. Monedha e përbashkët europiane vijon rënien në tregun e këmbimit valutor vendas. Të mërkurën, një euro këmbehet me 127.8 lek, duke pësuar një zhvlerësim me 0.8 lek brenda 24 orëve të fundit. Përkundrazi, në tregun e jashtëm euro ka patur një tendencë të lehtëritëse përballë monedhave të tjera. Guvernatori i Bankës së Shqipërisë Gensejko tha gjatë konferencës përshtyp se dobësimi i euros ka ardhur për dy lloj faktorësh, ata që quhen fundamental, shkëmbimet tregtare, reminitancat dhe investimet e huaja. Një gjë është e sigurt që ne kemi flukse të larta hyrëse të euros në ekonomi, por edhe forcimi ose mbiçmimi i kursit të këmbimit për te parametrave mund të jetë dhe si pasojë e faktorëve spekulativ në treg. Por për herë të parë kreu i Bankës Qendrore ka pranuar si faktore dhe elementet spekulativ në treg. Duke ju referuar ndryshimeve të fundit të kursit, Gensejko tha se përndryshe nga pozitiviteti që japin faktorët fundamental të cilët përcaktojnë një ekuilibër të ri në tregun valutor, elementet spekulativ dëmtojnë biznesin. Unë do të i bëja thirrje të gjitha gjendëve ekonomik që të mos bënin veprime të nxituara, paragjykuese mbi nivelin e kursit, pra të mos bënin konvertime të nxitur nga oscilacionet e kursit të këmbimit, pasi mund të mësonin humbje në të ardhmen. Banka e Shqipërisë përjashtoi elementet psikologjik të deeurizimit, sindikues në kursin e këmbimit, ndërsa u shpreh gatshme që të ketë bisedime me eksportuesit për t'i shpjeguar këtë nisëm e për t'i ndihmuar që të mos prekin fitimet e tyre. Kthehemi në studio. Zonja Liperi, si shpjegohet kjo rënje e euros dhe dhe një koment për qëndrimin e bankës? Në fakt, nëse po ta shohim çik më afatgjat, rënja e euros ka filluar që në gjysmën e dytë të vitit 2016. Dhe sidomos pati një rënje shumë të madhe në dhjetor të vitit 2016, pse pati një rënje tjetër në gjysmën e parë të 2017-s, që ishte sidomos e fortë në periudhën e zgjedhjeve. Ne duhet ta mbajmë mend që 2 ditë mbas zgjedhjeve, domethënë kur u hapën tregjet sepse hëna ishte pushim, sepse ishin Bajram Pash, domethënë ishte një fest fetare, patëm që euro shkoi në niveli më të ulët gati 9 viteve dhe kjo tendencë vazhdoi dhe ka qenë shumë e fortë në muajt e parë të këtij viti. Duke pasur parasysh që të njëjtët faktorë kanë qenë dhe para ca kohësh, fundamental, domethënë faktorët fundamental për ta thënë thjesht, domethënë kursi i këmbimit ndikohet shumë nga flukset hyrëse dhe nga flukset dalëse, domethënë flukset hyrëse kryesisht ata që mund të jenë zyrtar janë remitancat, janë investimet e huaja, janë të ardhurat nga turizmi. Ndërkohë që ajo që vjet re që 2 vitet e fundit ka një fluks të madh të hyrjes së euros që nuk shpjegohet nga dhënat zyrtare, domethënë. Nëse shohim ne këtë diferencë mes hyrjeve dhe daljeve, vazhdon të mbetet negative, të 2017 paktën me 2016 që kam parë, nuk ka një diferencë, ka një diferencë pozitive për 10 milionë euro që nuk është asgjë. Prandaj them, faktori më i madh që ka ndryshuar në zhvlerësimin e afatgjat është rritja e ofertës në euro. Domethënë sepse kursi është thjesht, neve kemi një regjim të lirë të kursit të këmbimit që ndikohet thjesht nga kërkesa dhe oferta. Domethënë kemi një moment që kemi një ofertë shumë të rritur të euros që nuk shpjegohet nga këto faktorët fundamental sipas dhënave vetë zyrtare, po shohim edhe investimet e huaja. Në vitin 2017 kanë qenë me një rënje të lehtë, remitancat kanë një rritje diku prej 3 apo 4%. Në marrëdhënien me euro, njerëzit që kanë kredi në euro për shembull, ose që operojnë me euro. Në fakt ka dy anë, domethënë janë ata që humbin nga zhvlerësimi i euros, janë ata që fitojnë, domethënë që të bëjmë një rezultant, më të humburit në këtë mes kanë qenë eksportuesit, domethënë që kanë humbi që kalojnë mbi 100 milionë euro për shkak se ata e marrin të ardhurat në euro dhe pastaj janë të detyruar të konvertojnë këtu. Dhe kur e konvertojnë, për 100 euro dikur merrnin 140 lek, tani për 100 euro marrin më pak se 130 lek, 128.7
lek që ishte. Ndërkohë që ata që kanë kredi në euro duhet të jenë më të kënaqur. Ndërkohë të gjithë njerëzit që blenë në mallra importi sërish përfitojnë sepse blien më lirë mallrat e importit, kështu që ka atë. Pra përveç atyre që janë kambistët apo njerëzit që merren me këtë biznes, njerëzit e tjerë do të përfitojnë nga ky moment, le të themi. Sa përfitojnë, sa humbasin, e thashë më të humbojnë. Është një moment që të blihet euro, mendon që është një këshill kanë paga në euro dhe ata në më vjen që i konvertojnë lek për sa kohë që jetojnë në Shqipëri, nuk do të marrin më pak. Tani është një çik shumë e vështirë për ta thënë dhe nuk e thot askush sepse nuk dihet si do shkojë euro. Ka disa parashikime të ekspertëve, se ajo që bëjmë ne pyesim ekspertët që merren me këtë fushë, domethënë në banka dhe në agjencitë e këmbimit valutar, që do flasim për një tendencë afatgjatë gjithmonë në verë edhe përpara, ka një tendencë që euro do zhvlerësohet dhe më tej. Domethënë dhe kjo ndodh për shkak se fillon turizmi edhe këtë vit është e sigurt paktën që do ketë një fluks shumë madh turistësh sepse prenotimet janë mbyllur tashmë, sidomos në zonën e Bregdetit, në zonën e Durrësit. Ka turist nordik, ukrainas, që këta përveç se kanë paguar dhe kur do vinë aty do shpenzojnë. Kështu që normalisht kemi dhe gjithmonë të ardhurat për remitanca, gjithmonë do të kemi parasysh që në gusht euro arrin nivelin më të ulët. Kështu që tendenca është në rënje. Kështu që do ishte për çdo lloj njeriu, është një trend i papritur edhe rënia personte ishte shumë e madhe, ishte papritur dhe prandaj ndoshta edhe guvernatori përmendi element spekulativ, sepse në momentin kur bie gati me 1 lek nga 129 shkoi gati në 128 lek, atëherë duhet që ka disa faktorë që po ndërhyjnë në treg. Kështu që është gabim të thuhet në çfarëdo lloj momenti që blini sot euro, sepse nesër euro mund të bie dhe mund të thuash pse më the ti blej, sepse euro ka rënë akoma. Duket se është vazhdon dekrescendoja. Do të ndalemi në një tjetër, është një lajm, por duke qenë se ne lajmet e sotme sfumojnë të djeshmet, është zhvendosur vëmendja nga çështja Guls, nëse e them me shqiptoj tamam. Çfarë ndodhi me këtë kompani? Në fakt, ajo që ndodhi nuk është ndonjë risi e madhe në kuptimin e vetë kompanisë që falimentojnë në tregun e korporantëve. Do të kemi parasysh që tregu e korporantëve, me përjashtim të 2 apo 3 kompanive që kanë vite që operojnë në treg dhe janë të qëndrueshme, është shumë i lohatshëm. Domethënë ka gjithmonë kompani të reja që hyjnë, dalin, falimentojnë, disa janë edhe për mashtrim. Ajo që ndodhi me çfarë kemi parë neve është që Gulf në përgjithësi tregtonte naftën e rafinerisë Arma, domethënë që është naftë që prodhohet dhe rafinohet në vend. Dhe ne e dim shumë mirë sepse atëherë u bë shumë zhurmë që në fillim të dhjetorit të vitit të kaluar, pati një ndërprerje të aktivitetit sepse kompania Arma nuk po paguante furnitorin kryesor dhe si rreth nuk ka prodhuar më. Dhe sipas të gjithave sinjaleve që janë në treg, ajo që ndodhi është që në moment që mbaroi rezerva e naftës, më thonë ata shitën sa shitën ndoshta edhe 2 muaj, në momentin që mbaroi rezerva e naftës, kompania falimentoi. Problemi këtu u bë sepse aty pati një mendje djallëzore që shkoi dhe shiti kupone. Tani, dikush që ka bler nga këto kupona që janë tollona nafte, sepse nga që nuk kam makinë vet, nuk jam ndoshta shumë familjare me terminologjinë. Pra, ka njerëz që kanë bler në shifra. Një miku im që ka bler si shumë të tjerë, ka shumë nga këto. Ka kompani që kanë bler edhe, nuk e di, nga 100.000 euro, 200.000 euro, sepse ishte shumë lirë. Çfarë ndodh në momentin kur një kompani fillon dhe shet nën një çmim ose me një çmim ofert, por në një sasi kaq të madhe? Ka një ent regulator, ka një institucion i cili duhet të nuhas diçka dhe të bëjë një sondazh të bëjë një punë kërkimore? Nuk ka. Ajo që duhet ndodhte teorikisht, domethënë janë institucionet që rregullojnë indirekt, sepse neve jemi një ekonomi e tregut lirë, që çdo njeri mund të fshesë dhe të bërë një treg çfarë të dosh. Ajo në moment një institucionet mund të fillonin në moment që një kompani konkurrente do të ankohej për dumping. Dumping është kur një kompani shet nën kosto, që është një praktikë që është e njohur në gjithë botën. Dhe me sa duket, kompanive të tjera i ka interesuar kjo, nuk e di dhe unë nuk di që të ketë ndonjë ankesë në treg nga kompanive të tjera. Mua më thanë, domethënë nga kompanitë të tjera, që më merrnin, më pyesnin si ka mundësi që Galfi e shet me 120 lek, ndërsa ju vazhdoni e shisti me 160 apo 170 lek. Ajo që mua habit në këtë moment është guximi që kanë kompanitë për të bërë kështu gjëresh, domethënë. Kishim duke u kthyer mbrapa në kohë që ka rasti Armës, kishim Armën e cila për një vit prodhoi naftë, shiti naftë, nuk pagoi taksa. Më thonë, mund ketë diku deklaruar është 30 milion euro, po thuhet që është dhe 50 milion euro detyrime të papaguara, që janë të marra nga konsumatorët, më thënë, sepse janë paguar në çmimin e naftës. Dhe sot ne jemi në një vend që nuk kemi asnjë lloj përgjigjes, nuk tha asgjë dhe nëse do ta thoja më thjesht me sa e kuptoj, kemi të bëjmë me një skemë piramidale. Me një skemë mashtrimi që mund të quhet mashtruese. Mini piramidë. Me një skemë mashtruese. Këta njerëz që janë mashtruar.
të cilët janë brenda ligjit sepse një autoritet i ligjshëm ju ashet këto. Çfarë bëjnë me këto letra tani? Ku duhet të drejtojnë? Duhet shkojnë te shteti? Kush i merr përsipër këta? Normalisht me sa diun ka pasur shumë denoncime dhe njerëzit kanë shkuar dhe kanë denoncuar. Ajo që duhet kishte bërë tatimet apo dhe qeveria është që këtë kompani ta çonte për faliment, domethënë të shpallë falimentin, gjë që nuk ka ndodhur akoma. Ajo që ne kemi vetëm një bllokim të tatimeve për detyrimet e papaguara, domethënë që zyrtarisht është diku ke 300.000 euro, që prapë është një shumë e madhe, se lidhim ka pyetja që cilan tatimet që për kaq kohë dhe kjo kompani mos paguante asgjë. Domethënë në moment që shpallen falimenti, pastaj tu ka një problem, sepse do i bllokojnë llogaritë bankare, po nuk besoj se ato kanë qenë kaq budallënj sa të linin parat në mirë, po përveç llogarive bankare, në depozitat e tyre çfarë është gjetur, çfarë përmban? Nuk është naftë, nuk ka pasur dhe pikat e shitjes aty janë me qira. Kështu që nuk ka çfarë të marrësh. Është edhe një rast, si për shembull rasti. Mendoj që është e mirë menduar? Po, kjo është skemë e mirë fillt mashtrimi. Dhe është si për shembull rasti Belerit, që atëherë kur bllokua Beleri, u pa që nuk kishte asgjë sepse dhe avionet i kishte me qira. Ta njerëz tani çfarë duhet bëjnë? Çfarë duhet presin? Thjesht të presin që prokuroria apo gjykata t'u jap të drejtën dhe e para që duhet shkohet në shpallje falimentit, domethënë në marrje ndoshta edhe tatimet, në bazë të ligjit dhe tatimet kishin të drejtë që të shpallin falimentin, të bëhet sekuestrimi. Ka pasur në ditët e fundit ka pasur disa transaksione ku disa pika që Galfi ka pasur dhe veta i ka shitur, ndoshta këto transaksione duhen bllokuar dhe duhet të shlyen më përpara kreditorët. Domethënë kjo është gjitha. Ka pasur edhe një mungesë totale transparencës, sepse nuk mund të funksionojë që të dalë gjithmonë ministri dhe thotë që kjo është një marrëdhënie private mes kompanive, ne nuk kemi çfarë të bëjmë. Transparenca tjetër, mungesa tjetër e transparencës ka qenë që askush nuk e dinte që këto pika tregtonin naftë vendi, sepse në bazë të ligjeve, çdo pikë është detyruar që në momentin që nuk shet naftë të markës së vet të importuar, është detyruar që të thotë konsumatorëve se çfarë naftë shet. Dhe kjo nuk ka ndodhur. Ne kemi qenë vetëdijshëm që të paktën 2 vitet e fundit të shtuar shumë numri makinave që nxjerrin tymbëzi në rrugë dhe nuk ka pasur asnjë lloj kontrolli. Të gjitha këto i keni faktuar apo është aksion? Pra ju mund të lidhni faktet, por gjurmë faktike, dokumentare, ka në këtë histori? Gjurmë normalisht mund t'i gjej vetëm prokuroria, për rritja e prodhimit të naftës vendas është faktike, sepse nëse shohim edhe të dhënat e tatimeve, domethënë ka pasur dikuar më ka prodhuar rreth 150.000 ton, konsumi është 400.000-500.000 ton, domethënë 30% e tregut vendas ka qenë me naftë vendi. Kjo është diçka që është e provuar, që nuk ka import, nuk ka prodhim vendi këto 2 muaj, sërish është e provuar, sepse po të shohim trendin e importeve, ka një rritje shumë të madhe të importeve që ka zëvendësuar atë naftën që ka qenë në vend. Sa për cilësinë, atë tymin e kemi parë vetë të gjithë, kështu që nuk ka nevojë besoj që të bëhet asnjë lloj matje, domethënë tymi të zi që me shpalljen në kërkim makina. të 2 përgjegjësve, le të themi 2 autoriteteve drejtuese të kësaj kompanie, vihet në vend apo kapet filli i jetimit apo do të shkojë deri diku por nuk do të arrihet kurrë tek koka e situatës? Një problem shumë i madh që neve konstatojmë në Shqipëri është që kokat janë kompani offshore, domethënë kompanitë offshore, për ta thënë thjesht, janë kompani që nuk i gjendet pronari. Ato thjesht po regjistrohet diku në një vend tjetër, e sjell shumë kollaj dhe para, nuk e pyet njëri ku i gjeti lekët, ku nuk i gjeti lekët. Dhe kjo po ndodh shumë shpesh në Shqipëri. Kemi dhe rastin e Rinasit për shembull, që është kompani offshore dhe neve sot nuk e dim që kush është pronari i këtij institucioni shumë të madh që është i një rëndësie kombëtare strategjike. Këtu ndoshta unë jam dakord me disa ekspertë tjerë që duhet merr një lloj mase që të ketë një lloj frenimi të këtyre lloj kompanive, sepse pastaj këta mund të zhduken edhe nuk i gjen dot as gjurmë, asnjë gjë, asnjë skem mashtrimi. Po gjithsesi vazhdojnë ngul këmbë që problemi është lehtësia me të cilën këto biznese edhe sot pas 30 vjetësh ekonomi të tregut, mendojnë që mund të bëjnë kështu skemash edhe që t'ja hedhin pa u lagë. Mendojnë të bëjnë kështu skemash sepse aplikojnë skemën, se mundje për të bërë kështu skemash, mund të kenë shumë njerëz. Po mendojnë se bëjnë sepse këtu mungon ndëshkimi. Për sa kohë që ai nuk mendon që do i gjejë. Për këtë do ta mbyllim sepse është raporti i Departamentit Amerikan të Shtetit, e cila thotë është në fakt një faqe që e ka cituar, këtë raport ka bërë një përmbledhje me një titull të tillë: Shqipëria, një parajs për pastrimin e parave dhe për trafikun e drogës. Në qoftë se do të shohim më tej vetë raportin, ku i referoj të gjitha vendeve, kam parasysh Shqipërinë, këtu është pikërisht faqja për Shqipërinë, gjithsej nuk janë shumë dhe Departamenti Amerikan i Shtetit ka folur shkurt për në mënyrë koncize. Për ta bërë më të thjesht për të gjithë shikuesit, aty del që Shqipëria është një vend ku pastrohen para, preke trafiku i drogës e të gjitha, por
Mes të tjera thuhet që Shqipëria ka një market, një treg të zi për të bërë kontraband dhe të gjitha këto para sipas këtij raporti shkojnë dhe po formalizohet paraja në investime në ndërtim kryesisht në Bregdet. Çfarë do të thotë kjo për ekonominë tonë në rastin kur ne jemi përpara një rritje ekonomike, thot qeveria, dhe mohon me forcë madje që të ketë një situatë të tillë. Në fakt, pastrim ekonomike, duke lënë fare më njanë politikën. Pastrim parash, kontraband, ka pasur gjithmonë Shqipëri, dhe gjithmonë kemi qenë në këtë dilemën që kurse leku ishte çuditërisht i fortë, kur gjithë këto që guvernatori quajnë fundamente, domethënë që janë faktorët formal që ndikojnë si remitancat apo investimet apo eksportet apo bilanci tregtar, ishin nuk e favorizonin këto gjë, domethënë, kështu që nuk është që dhe pastrimi parave dhe kontrabanda kanë lindur sot. Ajo që vije të re është që të paktën në bazë 2016-s, që me rritjen e kultivimit të hashashit në vend, pati një rritje të, domethënë pati një fluks të shtuar të valutës. Unë shpjegova edhe pak më përpara që një nga arsyet që vlerësohet që euro ka rënë kaq shumë sot është sepse ka hyrë shumë valutë. Dhe ajo që ndodhi të paktën në muajt e fundit është që është e dukshme që neve shohim që kemi një bum ndërtimi. Domethënë kemi një bum ndërtimi papritur pakujtuar gjithandej. Dhe në Tiranë, domethënë aty thuhet në Bregdet, po unë them që është shumë hapur sepse gjithçka po bëhet dhe në Tiranë që nuk justifikohet nga këto fundamentet apo ekonomi formale apo burimet formale. Një rast për shembull për të përmendur është që në janar neve kishim një rritje të çmimit të shtëpive diku 200 apo 250 euro për një herë. Dhe ne kemi bërë shpesh sondazhe në treg, domethënë gazetarët hiqen sikur do shkojnë të blejnë një shtëpi dhe aty shohin që shtëpitë janë pothuajse të shitura. Dhe ata që shesin shtëpi thonë që shtëpitë po shiten në kesh, domethënë shiten shtëpitë e shtrenjta mbi 200.000 euro, të cilat nuk justifikohen një njerëz që merr një rrogë normale dhe 1.000 euro që është një rrogë e mirë, nuk arrin që ta blej. Të bëj një pyetje që t'i lëm me një raportet se Departamenti Amerikan i Shtetit harton një raport për gjithë vendet, Ministeri i Financave harton një raport se do dali përpara taksa paguzve përpara qeverisë saj. Tek e fundit këto para qarkullojnë në Shqipëri. E ndihmojnë ekonominë tonë sepse tek ne janë, nuk po ikin përtej. Për mua nuk është se e ndihmojnë, ndoshta mund të ketë qenë një ndihmë në vitin 2016 kur u paguan në zonat rurale, sepse atëherë dinin shumë mirë që ata arrinin merrnin diku deri dhe në 50 euro dita ka marrë. Ndërsa në këtë moment si po hyn, pa është një e hyrë afat shkurtër, bile dhe i dekurajoj sepse ai vitin tjetër nuk mund mbjellë me domate, se thotë sa do fitoj unë domate, domethënë. Sepse ishte normale që prodhimi i hashashit nuk mund të vazhdonte pafund, domethënë se ishte edhe presioni ndërkombëtarëve dhe u krye edhe një mbiprodhim dhe nuk po para që qarkullon se do që të jetë. Për mua nuk është se kjo para po të sjell në një zhvillim shumë të madh ekonomik. Nëse do shohim rritjen ekonomike, ne kemi të nxitur nga projekte të mëdha që ishin Debolli apo Tapi. Dhe tani kjo paraja po të shkon në ndërtim. Ndërtimi ty mund të sjellë në afatin në të shkurtër disa njerëz që punësohen, të ringjallë të gjithë zinxhirin se njerëzit që blejnë shtëpi, pastaj do blejnë mobilje, do blejnë pllaka, do blejnë elektroshtëpiake, domethënë. Por kjo ndodhi 2 apo 3 vjet, ndërkohë që mbas 3 apo 4 vjetësh ti rrezikon një fluck. Një fluck është në kuptimin, për ta thënë më thjesht, është ajo që ndodhi në Amerikë, domethënë që njerëzit fillojnë të gjithë të blinin shtëpia për investim. Dhe pastaj kur ranë çmimet e shtëpive nuk kishte më asnjë lloj interesi dhe u mori banka. Domethënë këtu ke një rendje shumë të madhe ndaj ndërtimit, nuk po shkohet në investime produktive, nuk po shkohet për shembull për të hapur fabrika të mëdha dhe kjo ndodh për faktin e thjeshtë sepse ata investitorë që kanë këtë paratë pista nuk është se kanë interes që të investojnë në biznese që janë të vështira, të cilat paraja nuk bën para, sepse unë dëgjoj shpesh këtë mes paraja të bën para për 2 vjet apo 3 vjet dhe ky ka qenë problemi jonë që neve nuk shohim në vizionin afatgjatë. Domethënë ne shohim sa mirë tani po hyn ca para, sa mirë që ai fshati mori ca para, po çfarë do ndodhi me atë fshatin mbas 5 vjetësh, ndoshta kur të shohim edhe çmimet, kur të shohim kostot e jetesës. Ju falenderoj shumë zonja Liperi që ishit me mua në studio. Isha me zonjën Ornela Liperi, është kryeredaktore e revistës Monitor.